Djeme, po këtë që drejtori është sot si shordhi, se kjerin si apo është në parking, mos e poti, jo. Që po ti bëne, mos më intereson për që këtë puna. Sherrin të kena po. A, Gjakovi gëzaf, mirë po të rikën, a? E, s'kim nevojë mu që hesh. A jeni tesh? Që të libra keni me lexu për sot? Kush nuk e lexon, e ha dreqi. Do më thonë, që kjo është mësimi i parë për sot, me lexu një libër për herë të parë në jetën e juve. Keni kohë me lexu tek të jetë naj në 12. Kush do më thonë mësim o fjala? Pse Bambi po na bën ti këto neve kështu? Për pikë qefit Adelinës. Kush nuk e një Adelinën, mund me vetë nonat e juve, ato ju kallzojnë më mirë. Na i pyetje sa jam kom qëtë? Kush ka quti Adelina? Mo vllau jam, së pyetje kjo. Adelina po kush tjetër? Pse nuk thash ti na vlla Saliu për shembull, se s'kena kurrgjë me të. Unë e përfaqësoj Adelinën, çfarë do që keni me të, u më drejtojeni mu. Do më thonë, edhe për unë me i kum kthy kamerat, edhe kum po që kanë thonë të desh me vjen drejtori, po s'ja kum kallzu Adelinës, se e kum pas profesora, edhe unë nuk jam më që do do me ta kthy shpinën. Aha ke? E bre, Bambi, o, hajt Bambi, hajt. E në që po të thëmë, Bambi, e nxjerrë rripin. Të pshursha e zebra që ta bëj trupin, në çfarë derexhe ta vi, apo merr vesh? Jo, po, i të ndera veti, si e dajakut. Qa ashtu pra lexone, edhe në fund keni me shu qa keni kuptu pi librit, pa që kuptu në sen. Librat janë thjesht kësi të shkollës fillore, bile bile Adelina insiste kemi u kthy na betare, po mos e kum pas profesora, unë intervenova pi klasës dytë, se do gjona i dini edhe jo, nuk jeni bashkë e trullaft. Ditën e mirë, që keni naj pyetje, më shkruani numër të valës 044, e keni numrin e regjistruar, çashtu, lexoni mos e bëni trullaft se jetës nuk i dihet. Eca se kam mësim klasë tjetër. Shka jo Dudi? Pa bëgjuar e be. E, që? Shka të ra? Mu më ra, mirëmbajtja plan programit zhvillimuar. Ti? Detyrat e kujdestarit ditës, shëve di gjosha është kjo. Katunar, shka të ra ty? Katunori si me pas porosit, figura dhe rebus edhe fjalë. Gjaku, ofro pak. Ti lexon shpejt, a? Po, lexoj shpejt, pse? Thash më ta pas do që temen ma lezu, thash e unë me ngua, dhe kështu me mësu si prallë. Ti kësha thonë 1000 copa. Neto a bruto? Neto. Që në libre ki në faqen numër 9. Faqen 6 i ka shti, as numër nuk i dallan. Mirë, dhe më thonë, na s'jena të obliguar me mësu këtu, na mujna me mësu ku dojna, apo? A shkojmë të unë në banesë, mësojmë edhe lexojmë? A ja nisë faqe të zeza Gjakovin e hera? Që, shke? A ki, që më që shke që kupton? A ki, o, kia! Priti, ej! Që ti që? Që ti fjala që është, je? Që me që të fort kanë, ha? Që është edhe ona pa ditë, be? Që, që është, ja? E be, që është të bati, e? Ti kthehemi Shën Valentinit. Çka mendoni se duhet t'i blejmë partnerit tonë? Mos merrni shënime, ti me lirë ma shumë relax. Profesor, a bën me ndërhyt lutna, faleminderit. Qysh ke pyetja edhe një herë? Çka duhet t'i blejmë partnerit? Po menoj cilit partner, në çfarë kuptimi e ki fjalën? Partnerit çiftit. Çift janë a? Po mendoj binjak janë a? O, jo, e sa sole nga. Ha. Sa, nga, A je e martume? Më fal, po kjo është pyetje tepër private. Po, e di, Elio, po e di se na këtë e dim që s'je. Po të vetë kë... Vazhdani. Më fal, prof, a bën edhe një herë pyetjen se tepër e harrova? Oj qur, po të vetë qaj kishe ble bure. Një e bre këtë mes diasporën qaj kishe ble burit. Tu i majt mend veç te burat, veç që aty e fol. Na jena tu fol këtë për diçka tjetër zemër. Na për lisa ti për fshisa, koncentrau pak, oj qur. E, ç'ke ke pyetja, sos? Për një ma? Okej. Ja kisha ble një komodita home, një dyshek, po mendoj se kohët e fundit jena tu fol veç për dysheka, s'di sa jetu e pa, profesor. Ole, sos, ole. Faleminderit. A është naj kosh për... Çka me ligjëru, bre? Qa dushoj leshkë? Po nas dim as për vetje, se... O, Bambi, e pse s'pe bojna diqysh një orë relaksi? Për shembull, për naj ekologji, për mogje, për naj sen të shpisë dreqi e hongt, se o metëm diqysh tu fol, pse yzit nuk përplasen mes veti. Po ata kurr nuk kanë mu përplas. O, dhomi sa i qenit mi u dal, se s'kanë mu përplas kurr njët, hiq kurr. A t'jau kallzoj unë një temë, Bambi. Për shembull, a boni ju nervoz kur t'i shtroni vend? A din qysh nxirrni pi situatës, pi qasaj nervoze? Jo, për ashtu po kallzoj edhe unë kur kom hi n'sallë qysh jam bo sunat. Që kjo tema? Ja tema me shtru qa shofa, a? Aj mo! Të po fol pa lidhje! A këma pe qëtë bravo? Te për mirë ja lëshove cet, bravo të koft. Normal që bravo. Pa me ndrojë vene me mu. Ngoni, qëre, na, do me thonë jena pa profa, mujna me ik prej shkollës, po mujna edhe me mësu najsen. Nejse, qysh me mësu na? Dy germa s'un i bojna bashkë. Ngoni, lepri ka ardhë në shkolla pat një ide të mirë. A i keni po këto filma të n'burgje, këta burgut kur dolin pej burgit, që e bujnë një farë rrethi. A jeni për qasi rrethi? Jo! Qysh doni bre? Falli. Ha? Falli tëm? Ë, jemi pas lidh një herë me Rohan, mu sa ma pronën që atëherë një Glock të ri në polici. Gllanci i ri u kon. Edhe mu pek Roha tha, ja tha hit tha, kur tha nuk guxon tha me gjujt macën me qëtë Glockun e ri. Thash Ro, mos mu kap për fjale, thash që ti e din, thash unë nuk prita këto sene. Jo guxon, jo nuk guxon, jo guxon, jo nuk guxon. Edhe rrugës jem konë tu shku me qato kerre të reja që na e patën pru, e të nali kerri midis autostradës. Kort qe maca. Veç të kom shtri dorën mirë. Prap, edhe të këqyri të marr në sy. A bën bre mos me fol për qësi tema t'rona? Jo sa sa nuk bën. Unë NASA nuk jam tu punu që me të fol ty për satelita e për Mars e anej. Edhe ku kesh tu kallzu për te, te Glocku, pe shoh macën aty. Edhe te Mirati, besomni delfin t'ish kon, ai nuk kish pas shansa me pshtu prej meje. A heke ki tha? Po, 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 heka, edhe një sen. E kom analizu shumë mirë, a e kini ni kur thojnë maca i ka shtatë shpirta. Ja, ja, ja. Menimi jem është kështu, maca e ka një shpirt, domethënë qaty ku t'ja centriraç qaty e ka shpirtin përfundon puna me të. Tani bojnë hajgore me neve të katunit. Marre m'kish ardhë me bo këtë muhabet. Po macë noma e zezë e hangtë e tem, a e gjun njeri gjojën veç se ka allti hile. Po që dini ju ma mirë, hajde bujrum, që ku o veni? Het, a ki pas naj traumë kur je kon i vogël? Po, full traumë. E a ki naj rast që ki qef me do me dosta? Ë, veç pak, veç pak, ë, po më kujtohet një herë pata njek qenin e kojshisë me, me kaci. Une për satelita nuk di me fol, a qepin gjurin ta qaj. A besoni po çuditna me do çika që po ju vjen more marre pej magjes, pa ajo sen nuk është. Une hiç s'kam komplekse, që jam e bukur une krejt bërllogin e shpisë vetë e derdhi. Edhe ma kur mledhen kushërinat me blu pinxhur, ore nuk ju lëshoj e din stima, ato s'mrrin me blu sa qiroj une. Edhe tani qashtu me dur pa la që una dan shitore e blej sene, se s'kam komplekse, ajo sen s'është. Kur je e bukur edhe krejt gojen për okolla me ajvar me pas, se ajo bukuria nuk t'hup gjinja kollën. Ti ç'bone se s'ka ra me fol hiç sot? Masi jena te dhuna ndaj kafshëve, po du me ju kallxue si kafshët i due shumë edhe jam për me jau mbrojt drejtat e tyne. Po normal, se edhe ata jon njerz si na. Po veç kur e teprojnë duhet me jau kallxue venin, se i kom pas 16 vjet, kur jom kon n'aishte në Lug të Bocit n'bjeshkë dajve të mi e i gjeta dy klysharushe. Jo po m'afrue po i përkdheli po i due se ata dyqysh shumë të mirë bre, veç kur të m'ka pa arusha e të m'ka m'sy, vrap une vrap ajo, vrap une vrap ajo, dikur jom nal. E kom prit dej sa afrue një metër. Edhe fap! I kom ra në shtek të ballit, s'o çu mo. Tani m'ardhke gjynah për klyshat se jau vrava nonën i kom marrë i kom rrit vet. E qështu tani më theshin të ton mue. Oj ç'bone na u mush shpia plot gjarpni. Oj ç'bone mult se ra ukin turej dheve. Oj ç'bone knej, o Tarzan më theshin. Po unë atëherë s'kom pas televizor, edhe nuk e disha çka Tarzani. Tani unë menojsha se më thënshin Tarzan, apo di si prej se e pat arzu arushën. Se provën e gjallë e kom qyt peliçe si ja kom marrë arushës. E kom pa qëtë film dikun. Po bën bre me ndru temë se tepër tema t'ronda. Po dhe, a ke pa njeri është si akumulatori. Kur të mushet mirë, qysh ke be? Njeri është si akumulatori. Kur të harxhohet, jo s'ke qështu. Nejse, a ndrojmë temë. Për shembull, unë kur jom kon e vogël, një herë patën dash me m'vjedh. Se qysh e vogël tepër e bukur, e diqysh kom tregu potencial atë. Ama unë e tepër e meçme dhe atëherë ju pata ikë. Mos e shtrëngo shishën se pe then najka. E kështu, a ke ikë në Dubai, a këtu dikun? Në pesa sa. Aha, se thash mos ti ke ikë në Dubai se shpesh po të bjen me shku atje. Vazhdo, vazhdo. Nejse, tani patën ardhë do burra edhe patën pshtu, amo ekstrem u pata tuta. A, e ata burrat a Dubait a të Pejës? Të Pejës sa sa. A, po, a, nejse dhe se ty po të bjen shpesh me shku në Dubai e thash nashta janë të atje. Vazhdo, vazhdo, zemër. Mandej jon ardhë do policë e më pytshin kush janë ata burra, pi nje, qështu. Mm, ata policë a Dubait a të Pejës. Unë s'po kallzoj më kurgjo se kjo s'len rahat. Jo kallzo! Kur t'ja nish një temës kallzo, mos ta le pikë në zemër! Pa gjemba, ju lutem, dikush tjetër? A bën në babik? Urdhno lepur i dashur. Na në mahallë kem një shkrimtar. Ngëna, ngëna që të zanë, e. Edhe është fukara i cëft. Edhe na tha mu e citit me shku me vjedh në propel të librit. Qysh, qa po vol bre pa lidhje, më pa najrë të librit, o maj mërë. Po mirë se de, edhe herë në mrena na, gjinja hecëshin ka dole si të pome. Edhe pi thëm citit. Që, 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 vazhdojnë, ngani, ngani. Unë edhe po më thot, babiksa, që të janë librat e shkrimtarit që po do m'i vidha, po den qysh, e tu afru na ka dal dole. Unë u bona kështu jam shtatzon edhe më kapën dhimt. Kështu, edhe tash ja nisë ky me bërtit ushtrin tok aty. E të thonë, apo du me lind, apo du me lind, apo... apo... Qa ti mërë majmën, a pi vrin kozit, a qa ki? Po thash të bëj marë halë babik. Po mërë budallakina. Edhe nesër na, kur shkum atë hinë mrena, unë tash pret qa me ardhë këtë njerëzia, a din qysh. Mu afru aty, po asnjoni këtë janë nisën me kesh. Edhe nuk mujta me vidh librin. Do të thonë që kjo rasti i parë edhe i fundit që nuk kam mujt me vidh librin. Kjo është rasti i rë për neve. A ke që kjo tema po mbi? Po du me u ndërlidh me një sen. Mm, u ndërlidha. Nashta krejt mendoni se Sasa është kurgjo, ama tash nuk jam tu ju folë si Sasa, tash po ju foli si shoqe e ngushtë. Se këtu Shumë jemi tu i bo do tema interesante, për shembull dikush foli për macën, dikush për kitrën, dikush foli për Dubai, dikush foli për kështu. E, ama krejt që po du me ju thonë është që mu më keni mbrapa. Unë ju përkrahi në krejt aspektet çka doni ju me punu dhe me bashkëpunu t'ardhmen. Um, vazhdoni ju lutem, me juve e kam. Jam, s'po bën pa fol. Sasa poshtë sytë e bollit, apo na kallzon edhe njëherë çka the, a e din ti për veti çka doshte me thonë? Mos u bo asi personi që e prish nejën, për çka jena mbledh na n'rreth këtu, qështu me bo naj muhabet, me fol, mu njoftu me njoni tjetrin, jo aty veç me nejt shtrit si ti edhe me gufu, veç me hongër edhe me gufu, me gufu. Rri Allahile. Ja, çare s'e kem pa e gjetë naj profesor se veç um jet n'dorë. Adelina është tu marrë me atë punë rri ti rahat. E, po mirë. Që derisa të vjen Adelina, na e shohim ka një llaf, që shto i qesim naj pikë. Kujna si rrjet, qore s'ka po jo nejt. Uh, ej, hajde bre, le të na merr dikush ka një princ kafe se ma rum të kfillën pak. Hajde. O, ej, a di, a di qa u bojmë diçka? A be lidhëm sonin lëçkë? Po se ja marrë ka një usi. Mos fol bre pa lidhje babi glej se sa rani këtu me bukë se sa në. Kur Luarasi e morri ushqimin dhe u nis t'i ushqente breshkat e vogla, e pa që ato nuk ishin më aty. Dhe gjyshja e tij i tha, o Luaras, o Luaras, ato nuk jetojnë mo këtu, ato jetojnë në fund të detit. Luarasi u mërzit, u zhgënjye dhe i la ato të lira. A pëlqej? Po, bre Gjakovë më pëlqej, po diqysh fat be për fëmijë, diqysh. Është pak për fëmijë. E, tash, na a kena me mësu ke që të farë vjershe përmendsh, a? Krejt kena me mësu përmendsh. Oh. A qetrën a majtën man, a qetrën... Qetrën me ato me shtri... Rosalinda! Me shtrigen e, e Skocisa? Shtrigen e Spanjës, bra. Po nëse mu përzi e Spanjës e Skocisë që ato... Hajde të vazhdojmë me një prallë tjetër. A të vazhdojmë? Hajde, po po, po vazhdojmë me një prallë tjetër se qatë që ka mirë me lexu. Uh! E mirë është me ngu, haki se ti e ka ngon, unë jam ka lexu. Po Njëjtë, njëjtë, si, si me lexu, si me ngu të thelbin Jakob. Është e vërtet. Po ku pe ka më njeri kohë me lexu tash pash zotën, sidomos ti, 100 telashe në kry i ki, jo parlamenti, jo votat, jo qeveria, jo i tha ky aty kështu, ai ja kthej kështu, jo ky aty kështu, ai kështu. E pash zotën. Ja, që është e sinqertë, a pajtohna plotësisht me ty Gjakove pa ta ble një farë golfi para 8 vjete. E kur e mora golfin, ishin kanë do libra të ndëruzit në kebe. Kuj? Të ndëruzit. Edhe, po të kallzoj drejt ato libra, 8 vjetë e kom majt kerrin, janë lag, janë ter, janë ter, janë lag, kur qysh nuk më dul një të vakt me shfletu një faqe me lexu. Edhe po ta tham një gjatë sinqertë. Sa herë që bi me flajt, e shimi dritën, a din, tham vetë me vetë, e mëre haki, e mëre haki qysh se kape një fletë me shfletu, me qatë zhig u më zen gjumi i Gjakovë. Zotën kisha këcypi që Ma, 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 ma. Po tut na nuk ka shumë nelt e së më gjonë kërgjoha thaj viç komen e i mes ati para të gojë se del në lagë me uja më bën nëjsan. Le për pash zotën ma mirë me s'fol hiq, hiq ma mirë me s'fol. Bepe të bëj, Ramizit marre pitejo ka i bjen. Nashta dhe Borës, por Ramizit 1 milion% marra ka i bjen pitejo. Qu ma kjecin? Hec, hecin. O, Raho, që është e gjithë me në gjithë goblena? Ja, ora po ha. Bo, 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 një. Ja, se unë e ha shishëm, shishëm ha shumë. Bile një herë kur kem të doni patan pej si bofci që kom me një dasëm, e më shtinën me bo hizmet, se unë e ma i ri aty, edhe masi e qumë darkën të mu tek një halla jo, një halla fizë që është, veç ki mu ulë me hangër. Unë jo, ajo po, unë jo, ajo po. E ti hypi bukës më relluk. E ha, e ha, e ha, me kom në tavan kem të utranu kejt. Qaq omël kum hongër lluko me po kur jon kthy burrat me hongër për zdyq. Ja, bo, bo, ti amël hante. E, po dhe. Që edhe interesant, kur merr vera mirë, që qysh dalin të shnosha, asnjë s'është e prisht. Vetë bofshin mirë. O, Raho! O! Qësh o? Po më pengon ti be? Mas fola unë e kur gja? Ja, se kam posur kësi raporte në ulli me konicën, me atë nuk i kisha shti. O, profesor. Jo, jo, hajde mi gjej ti mua një dy mendimtar shqiptar që i përkasin njëjtit mendim. Hajde mi gjej. Mi gjej, mi gjen, mi gjene, do me thonë Një. ti, më kuptohet, një, dy, agaret, s'ki në salë, s'ki arsimtari gjuhës shqipe, A- akroni ti, jo? O, jo bre, jo, jo bre, jo, ta haj dreqi këtë tu, karnure ta haj. Po na kur shtet s'kena mu bo, ha? Shi, shi, shi se çka i thot, shi. I dashur nël. Ja, vonë zotri Konicë, vonë, vonë, kur u kon vokti si një dosh, tash i dashur nël, jo, jo, hiq. O, profesor, që shpja buj me, a, a po do ti me lexu në vetin, në heshtje, apo lexoj me secili për veti, a që, që shpja buj? Po, jo, unë thash që përshpërndojmë dijen, se unë e pshurrin të loket, apo do dal. O, ti, unë që bëtë që apo do të shej të bu, shej të bu, pse, pse, ja pse vetëm më qiti kontrolle që O, nuk i nevoj me dorë për kontroll, na po thithëm dije. O, te gjallë, theth dije për vete, theth. Ja pëshe që po më qëtë pi kontaktit. Shejna të bona kina hinja të deri që me një zire, miliona të ndera të indo, që është ti shkruanja të analfabetit të mësuve. E që shpo t'jebe ino. O, ti gjallë, o ro, qa kime atë pësive? Kuja me luko që e qëra vesh kur që sim të bo? Që shpo t'je ino ati ti? E një ati lime në feme ka dikume në qimë dhe ti ka shtire, te ke kopë që kishe këtë je bosi bota. Ja, boll mirë për, për hesap temin kjo shkollë kur ma mirë nuk u konë. Ani veç, ani, ani. Luka, do në orë, që të qiru me i ki hazër veç me gju, veç më së nërvëza. O, Ramon Lavian, ti, a ti qysh ka mund puna jote, ti kur pi shtresët e s'ke me dek. E, e, a peshe sa mirë e ki. Fort mirë e ki. Na familjarisht desëm ndryshe. Tan jetën kena dek në gjumë. Se na më t'i flajmë, Luka. Mu po për babgjysh më kanë fjeta. O, Raho, lebe atë që kesh me lebe ato orave, ishala gishtat me do me thjeshe e të bu. Ja, Luko, që kjo e fundit nuk e orë. Oh, dullma. Oh, va, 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 qele një dritore se ro rrjeti. Oh, oh, oh. Edhe i thike, Rapunzel, lëshoj flokët, Rapunzel, lëshoj flokët. Ajo ja gjujke flokë, pes neltit. Pa ma poshtë i bishin. E që po, më falë që po ndërprej, ha, që bash që aty, që, që aty, po, që aty e po të shpinë e vjetër, që po është se, po, pak ma që të ka midisi, ahri, ahria, që të i bike, po, tani që të i lëshejshëm gjonë dhe rshitshëm ka pak me soja, soja, i marreshëm të farë soja veç aty me të farë lastika. Hajde, koncentro, se e di, e di, po, po, e di po, se ka kalu autostrada në për, në për gjysën ti. Edhe, u kap ka i për flokë, dhe, kap, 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 kap. Si dhe forma tjera ekzistenciale të natyrës të njerëzimit dhe të krijesave të tjera. E kam sharrojnë me komë që, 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 që poshtë zotin, që me kujnë e ardha, pa, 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 pa. Jo, kishe për din ti, ku po na vjen se unë ty se po ta si din ka po shkojnë atje dhe shuj hajde mas me unë erdha mas teje. E, mër haki, a i ka shesha të bën literatura, jo. Hin me i faqe, del me i faqe, del në atë faqe, del në atë librin anej, del të nej. Që shfarojë, që, që poshtë zotin e ape, na qetë ka një Golden Eagle. Ja, Gjakov, cent të bardhë kom. Pse për burrë thu të bardhë, cent të bardhë, ai nuk e ka ngjyrën e bardhë, e ka ngjyrën diqysh si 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 dukat e ka ngjyrën. Hode, me so bë Gjakovar. Ah, Gjakov, këtu më pëlqeve me këtë funit që dhe mos e bë Gjakovar, që Gjakov, veç pak E veç hape gojën Gjakov, çka ta dën luçka? Eh, veç hape gojën. Qysh dokna unë kështu ty si mashkull? A ja nisa prap faqe të zeza Gjakova? A? Ja nisa? Shka ki mërë, pse mërë përket? E, Mesëm, mesëm dil në autostradë, haki! Ha të bo maj foto, ej! Ha të bo maj foto si ata dhe mek, keshe jam ka maj në dorë atë Golden Eagle-in e madh, ej! Haki! Duke mos e lon anash edhe arsimin e lartë, haki. Aha. A morre vesh nejsan? Që është e sinqerta kjo pjesa funit diçka miki se kapa. Cila pjesë e funit? E faqes parë. Aha, aha, aha. Eu, haki, eu, qërë, qërë ko kina më rribë, qërë. Që po është zotën. A, sha kisha hongë i krem banane, a? Unë e kisha kap ka njëna onë, ti ka ona qetër deku të ishim zatit. Gjakova, ej, Gjakova, je ka masilla? Ja mërë vesh tash, të me lëzohem pak. Që, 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 që. Ama që dorë? Pse s'ka po të vinë dora? Ama se më ka do me ta këshyrë fatin e jetës. Gjakova, ngam, që je interesun me bona i muhabet hajrit e bojna, që jo, le mos ti ma fell, le. Shakima, shakima, se për bosh, se për bosh, ka të ndarë me pas po bibi këtë në senave, që ma gojë njëherë. Ngom të ves diçka, a kallzojmë nej san për jetën tonë, për shembull, kur e ki bo mut, njëherë një tone. Që është e sinqerta, Gjakov, menoj që e kom bo mut kur i martu. e, e, ti kur e ke bo, qysh the? Une, kur s'mu ka jap rasti me thonë sa i bukur je. Që, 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 Gjakov, e, a pelojmë këtë farë muhabeti e pëmshelëm, mos të flisëm krejt, a? Po për një marrë je i bukur sa i ka fola, për t'je marra? Le këto sene, Gjakov, se i ki do vjetë mos e bëha xhami. Gjakov, ha, ku, ku i ku marru qikat kjerë? Që, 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 që ka të nërë, pse më keni fobi pi këtu në senave, ku met mërë vlla dashnia ndërnjerëzore, para luftës u dushim, u përqafshim, u përmalloshim, që po është zotën do këti mi ka cilë me i vënd qëtu. Haki! E në shku në krushqi të ramë të fina në bazdarke. Une ishe nga të rata e to e qëllavat Formula njëshi. Ku dëgjoj një muzikë. Bum, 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 bum. Boll mi mo, si traktori preshët. Jem të kallzoj muhabet ishte ene. E në hypin katin e ditë, qëllatet e travi. Kur hypin katin e ditë? Unë krejnë mrapa, muzika më del për para. Amo gjithë natën ki muhabet, a? Sa ba, sa zbardhi, sa ba, i dal t'i laj saj. Paf! Kur e shof të qeshme atë, një grua të vogël një metre. Ajo gruaja fjok të kuqe, mjekrën e bardhë një në fund kamve, e në pjative fterë vogleve. A, kush jemi? U bo kinq. I foli prap, kush je? U bo macë. Kur i fkata për herë, kush jemi tej? U bo plumbe në zutë fluturoj, fu, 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 shkoj. Gjin nuk ka në këtë dinja. A mu në prapë mendoj se kjo vend këtë për musonshme. Që si pralla tushme mos më kallzoni se tutna. Traku mi të cëlle vogël e më shile gojën. Unë e hec tutna. Ti e s'tutesh, o? Moni more se mundet me lujt qika prej tutës. Ja bre, kjo ka zhit më dhe, po veç kvillet kjo lëçka. Ka mos ato i shpa. Sos? Sos është? Ka problem me këtë qikë. Po, shumë i qita. Ku i ka more flokt? Qëra floki? Qëra floki? Opa! Oh! Që është të pak? Që është të? Mirë është pas, pas ka kjo. Faleminderit. Shyqyr i shpëtove. Oh, ku je qika e Bobit, ku je qika e Bobit, ma e mira e Bobit. Qa, qa jeni të bu kështu, qa jeni mledh pos me konë në këshill të sigurimit në tavolinë të rrumbullakt, a? Kesh tu ju kallzu që shumë ke tut. Kush të ka tut evlat, kush? Atëherë që pa të ardhë. Po, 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 ma evlat, po si ma bell. Që në mere këto shoqe, dalim pak dhe në shesh e hajmë, naj shampite, naj tullum, shëtitëm pak, qyrëm pak, hajde ne evlat, hajde çu, hajde. Jo, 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 lej qika se u knaqëm tu kallzu storje, lej qika. Storje? Çfarë storje po kallzoni more? Po ti ju a pe shihni çka kena bo në këtë shkollë? S'pe dina ma është shkolla, o kolegj, a është shpi e pleqve. Mutalib, mos o prek ti. Evlat, hajde. Ço, ço na. Hajde. O shpirtja që sa floj. Hajde. Hetem, ade me mu, dhe me një van. Ku o Gjakov? Hajde, hajde që të kallzoj. Po ku të kallzo fol ku? Hajde, hajde. Të kallzoj masnej, hajde, çu. Ku se mësim jam, fol kallzo. Po çu ti, El Hetem, El Hetem, El Hetem. Ora, qa? A naj kviz a diçka, qa? Hetem! Po fol të mo ku se s'po të marr vesh. Qe keq? Heke qën. Me E keq. Qën e fundit se ki. A që ki? Po çka që ki? Hajde de, hajde. A, po. Hajde. Ma djath, ma majt. Kqyre het. Kqyre het e knaqi sytë me këtë bukuri. Që po është zotën. Me sa e di unë pi kursimeve të mija, i kom ja 76% shumës orës në kartel. A që se patëm nej bankë, s'më nxërë me t'ja përmen emnin fill, e me të navnu ka një ndorë. A don të blej që ku? Për i ma? Po. Ma më së afro shumë ngatë se avullon gjomën e fill alarmi bën. A da himë bëna? Hajde, hajde. Mirëdita, mirë se vini në Astravel. Si mundem me ju ndihmu? Mirëdita, po është thirrë që na ndihmon oj motër se e ka pështjellë qabi situatën e ka bo lëmsh. Fal, kush është qabi? Oj motër, me ja dhon të dy janë, as ai vetë s'e di se kush është. O ai është një pështjella që shtu i mashtron femrat e ka mashtru këto shkretën e ka lon rrugëve ja ka vidh zemrën e tani mu e po dojna mu sqaru. Mos e keni gabu adresën, këtu është kompani udhëtimeve. O ja ja, na problemin e zgjidhëm vet, na veç po jena ardhë me marrë biletat e ballonit, se qabi na thirri n'telefon tha e kom prish situatën me juve e s'un po vi n'Kosovë se ka punë. Po, qashtu tha, shkoni te Astravel, merreni dy bileta për me shkue në Mala... Për Maldive e ka pas, po tha takohem atje se unë s'un po vi n'Kosovë. Ha, domethënë doni aranzhman për Maldive? Po. E, Qabi e pagun. Gjithsesi. Edhe mua aman që ma lëni një vend ka dritarja se fort kam qef me pas një pa rrugës. Patjetër. E që është pamja e mirë prej seaplane, ki me u knaqë tu fotografu. Nej. Se të zbresim prej avionit, ma të parën punë si ki me bo, ki me m'lonë mu mu merr me qabin se unë jam rreqë qefin atij. Hajde se na planin e bojna n'ballon aty që m'ja palu atij se s'më bëhaj gara ai me neve që është i teket, jo. Ata helmojnë. Më falni që po ju përzina, po nëse është qaj qabi që ky që po ja pagun aranzhmanin Maldiv, s'kisha thonë me helmu. Trajtojeni mirë. Po më shiti, bre se doshta me janë gjitë. My friend, I am sorry for my friend. Sorry, sorry. Të huz dralet e nonës jam. Shqiptar ja? Ani çka që jam shqiptar, t'jam me qëllim e theva. O, më falë sot një, po më shiti o vlla, që me të botash? Ta midis Çekisë më shqip, o kam shonë. Hajde vlla, shojmë edhe një herë. Po çka e qiti keni puna o po? Dole mërë me këshyrë ora, me ble naj ora. A ka mundësi që ta të zyrë në ma jap një pa? As mos ju shkon menja me ik se ja u preki dymin të i bllokohet dera. Metni këto. Qysh, a hajnë për dogë në dyja? Po. Një. Bën me provu. A bën mu qatë tjetrin ta provoj? Po bën. Në, në. Qërë, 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 gjaku? Qërë, shparë, qërë, qërë. Që pash zotën, a? E, djali mirë, sa parë dyjat komplet një marrë? Dyjat bashkë janë 74.380 euro. Se nashta jena keq kuptu pak, nuk jem ka të po. sa keni ble duhojën. Orë. A, a kështu me pare Çekis, a euro? Jo, jo, me euro, me euro. Shik, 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 është ka ardhën. Qa bi? Po ku jeni me o qirra, po ju alë në zadru këteve, me po dëni me pagujt atë, a? Po s'guxoni dorën në xhep e shti atë. Dritro, mbështjellja u ka di që si ora në di dur m'ja vnue. Ha di pej muje e kanë atë ne. Edhe shte kena me shku me hongër një drek, dik nusa kena mi shkije. Jo më se shtrajt, më qapi shtrajt. Shoqnia është e shtrejt, orat janë luks. Qëre, ne e kemë aeroplanin tonë atë ne. Shkojmë Pikduj, në Prishtinë, në Gjathë kthehemi ka Gjilani atë ne, në Tërnovc, në Tiran, i mbledhmi këtë klientat, i bim të këtejna, i sistemohemi, edhe ju fshesmi orat ma të shtrejta që herë këtu pari. Që po është zotën. Mirë, djali mirë, apo na paketon që do katër copa që po thot? Ka di për të cilin. Edhe një të njëjtë që është, si po thot. Ditën e mirë. Hajde shkojmë hajme me ka Hey, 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 hey. Ku po shkoni pa e pagu vazon? Se për sa pare bën kjo vazo, që unë e pe paguj. 12.000 euro. Hajde gara, gara, po, hajde më shkojmë një shkim ka dik nusa, hajde. A, gjabi, gjabi. Ja, më ki ngushtu, më ki ngushtu. Hajde be lej këto sende, Gjakova, hajde shuni, të di. Po shë shpirtin e Bjordit Agis mos ma papshin sytë atë fmi, kur ta kisha ditë që dyqani jëtë, kur hin të s'isha, ja. Mos më bo be beja që shto be kop për teme normal, hajde se për shoqni, bon këto sende, hej, qere njëre. Qa përsheni që këtë rrugën që to? Po. Pej poshtë deri në fund a gjene. Që kjo e ko emnin Rino Ridaj. Haxhia ka pas që e fjalo, emnin edhe ja lam që shto. A, shta pas këtë fshi që kinë, krejt. Ju Gjakova jeni koncentru ma shumë atë në Prishtinë. Jo, me thonë drejtën në Prishtinë i kena qu shpionat. Edhe a pëti qysh, krejt punojnë kamariera, i ki pa? Edhe kamerat i kanë qëtu të vendosne. Klap të lidhne direkt në komunë Gjakovës, mi monitoru kush pi fiton zgjedhjet. Ka pa shkojnë tenderat, kush pi merr asfaltat, krejt të sendet ndodhin kafe. E tem, shaj të bo aty? O, bre, kesh ka e provoj, apo më kapet gua si në atë filmin që e kum po. Ma po, ma vëse marrë, hej, o ti. Hej, hajde shti po ipmi të kjo ura e Agës Shaip edhe ja kalzej atë onën andena, për andena. Qik, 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 qik. Çekia O tokë e shqiptarëve. Qysh për tokë e shqiptarëve qa bisetë e provesh tash? Qe qish. Pi vitit 1872, fjala Çeki vjen pi katundit tem. Po. Për shembull, qe, ki. Po. Qe, ki, djali. Qe, ki, qeni. Qe, ki, sendi edhe ka mbet Çeki. Se be po pështin be. Dulet balli be po të shkrum be që turist be, pi Prishtine deri këtu 12 herë ke pështi be. Po bosh punë për në katë prisht këtu, se dina? Edhe a diçka, o kam intereson një san. Qysh vlla nuk mujta me gjetë kërka një qebaptore, për shembull, që shkruan aty Gjakova. Qysh? Si kjo na mungon, a? Qebaptore na mungon që kia. Po shë, po. Ku? Ku, ku i kanë gjitë kuka? Ku, ku? A ki ujtë në zetë, ma Ah, no! O, jo, e sos, nga. Ngo, sasa, ngo. Ja, nuk po muj qështu. Okej, hajde, bas. Ngo, sasa, ngo. A je e martume? Hajde, bas. E, Sasa, ngo, ngo. A je e martume? Jo, jo, mos kashni. Ngo, sasa, ngo. Ngo. A je e martume? Um, fal, po kjo është shtypje. Shtypje personale. Jo, jo. A o spektakël. Pyetje, shtypje. Është shtypje personale. Unë ju përkrahi në krejt aspektet çka doni ju me punu dhe me bashkëpunu në t'ardhmen. Që kjo është krejt çka dashta me thonë. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për ty. Happy birthday, Kiki! Happy birthday, shpirtin! Pse me torte? Shuj, shuj edhe knaqo. Pa gjemba, ju lutem, dikush tjetër? A bën babik? Urdhno lepër i dashur. Na në mahallë tonë e kemi shkrimtar. Gënë që sa, ne? Edhe është fukara i coft, edhe një ditë tu nejtë me citë, na tha me shku me vjedh në propil të librit. Që i të fulë bre pa lidhje, në panair të librit, o majmun! Nejse dhe se u habita edhe henëm na, edhe na tha... Oh, bre, jam trullov. S'ko lidhje, s'ko lidhje.